Vetëm në fundjavë ne kemi qenë të përqendruar tek një padi në cilën ka një vendim të ekzekutueshëm dhe vendim të apelit. Pikërisht, Ministria e Financave kërkon nga Kurum detyrim qytetarisht të palve. Bëhet fjalë për një vlerë 2.3 milion euro që kërkon shteti shqiptar në dyert e gjykatave. Ndërkohë, ka qenë kolegu Arsen Rusta, i cili në këtë studio foli me detaje për një betejë e cila është 7 vjeçare mes institucioneve tona dhe Kurum. Sigurisht që po të hysh dhe të kërkosh ndër vite se çfarë ka ndodhur me këtë investitor, problematikat janë të ndryshme që nga mënyra se si kanë trajtuar punëtorët dhe sa kanë zbatuar pra kontratën, investime të munguara, ka qenë një kronologji të cilën ne kemi ndjekur dhe e vijojmë dhe sot me kolegun Arsen Rusta, i cili ka shkuar për të parë nga afër se çfarë realisht ndodh aty, Arsen? Përshëndetje Aida, në fakt 7 vite më parë do të niste një betejë ligjore për rafinerinë e munguar, teknologjinë e re, të cilën Kurum SHA do ta sillte në Shqipëri. Pikërisht pas krave tonë është dere ndrysh kur e ish rafinerisë naftës apo ish kantierit punës në Cerik prej afro 1200 punëtorësh e cila kanë qenë aktive, ka qenë një prej pasurive më të rëndësishme pas rafinerisë Ballçit, të cilat menaxhoheshin nga Alpetrol. Sot këtu dera është e mbyllur, në fakt është një derë e mbyllur dhe tregon që gjithçka ka pushuar së funksionuar ose së ekzistuari. Ne kemi mundur të sjellim disa filmime nga pjesa e brendshme aty ku i vetmi element që tregon dikur praninë e një rafinerie janë 11 depozita karburantesh. Çdo gjë tjetër i ngjan në objekteve të rënuara, objekte që mund tregojnë edhe banesa apo një qytet që nuk ekziston më. Afro 58 hektar, të cilat janë të shtrirë këtu. Më së live ka mundur mësoj sot se pas betejave legjore të cilat Ministria e Ekonomisë, po ashtu edhe Financës që përfaqësojnë interesat e asedeve dhe kapitaleve publike, por edhe parave publike, kanë kërkuar nga Kurum të paguajë një faturë financiare. Pikërisht më 26 janar 2023, gjykata administrative ka vendosur 2.3 milion euro ose 2.3 miliard lek do duhet që Kurum t'ia paguajë shtetit, pasi është gjetur fajtor dhe në shkelje kontrate për shkatarrimin e pronës dhe shitjen e saj, shkatarrimin e pronës publike. Por çfarë është prona publike? Prona publike, nuk e di sa është e mundur mendime regjis, por që nga gjithë ekzistenca e rafineris, edhe për t'i këmbyrë ato planet e brëndshme, nga pjesët metalike që kanë qënë këtu, nga pjesët aluminit dhe duke filluar nga gjithçka tjetër. Sot, ky aset, i rrethuar paktën pamjet par, por gjithsesi i kalueshëm, është pronë publike, nuk është pronë e Kurum SHA, e ka marrë në administrim Alpetrol, por gjithçka çfarë ka qenë në brëndësi të kësaj industrie, kësaj kompanie, sipas Ministrisë Ekonomisë, Ministrisë Financave, shkatëruar nga Kurum dhe është shitur dhe është tjetërsuar, pra ka shkuar për skrap. Dhe doja ta nisnim këtë transmetim pikërisht me këto pamjet të një godine Paçati, një godinë dykaçe, është kjo godinë e cila dikur ka qenë drejtoria e rafinerisë së naftës, në katën e parë të saj ka pas funksionuar shërbimi zjarfikës, në katën e dytë drejtoria e më pas në katën e tretë edhe shërbimet mbështetëse. Kjo godinë sot është duke u diskutuar në fakt me pushtetin lokal sipas disa banorëve, të cilët nuk janë pjesë e naftëtarëve të dikurshëm, por që jetojnë ende këtu, por nuk pranojnë të dalin para kamrave, është duke u diskutuar për t'i kaluar pushtetit lokal. Kjo është fusha sportit që po ashtu pritet t'i kaloj pushtetit lokal, ndërsa gjithçka në pjesën e brendshme të rafinerisë është thuajse e vdekur. Çdo pjesë metalike që ka qenë aty, çdo pjesë alumini, çdo pjesë skrapi, çdo pjesë tubacioneve apo sistemeve që ka funksionuar rafineria në vetvete, tashmë ka kaluar për skrape. Pikërisht për këtë Ministri i Ekonomisë e Financave bëjmë përgjegjës Kurumin dhe me procesin gjyqësor tashmë të përfunduar ose të ekzekutueshëm, pasi i përfunduar i vazhdon të jetë gjykatën e lartë, ndoshta do të shkojë në të tjera shkallë gjyqësori, por me vendimin e apelit të ekzekutueshëm do duhet që Kurum SHA të paguajë faturën prej 2.3 miliard lek. Nga ana tjetër, këtë aset, këtë pron, Kurum e mori për ta risjell me një rafineri të teknologjisë së lartë, por ajo që ka ndodhur është se jo vetëm u rënua rafineria ekzistuese ose u shkrin ato asete, por nga ana tjetër nuk ka një rafineri të teknologjisë së lartë dhe dera që ndronë e mbyllur. Hera herës tonë banorët tu ka pasur kontrole, ka patur vizita, por ajo që ka ndodhur sot është një pron
e vdekur, një aset i cilit paktën në vlerë monetare, shteti shqiptar posedon vetëm tokën, truallin e saj, gjithçka tjetër këto karakatina të mbedura të ndërtimeve, janë thuajse në gramat e tyre të fundit ose në ditët e fundit të jetës dhe me një faturë financiare që kërkohet në dyert e gjykatave. 7 vite betej gjysore, ndoshta për 7 vite mund të ishte bërë 7 herë rafineria, por tashmë jo vetëm që një rafineri nuk ka, por nuk dihet edhe se çfarë do ndodh me fatin e këtyre asedeve, pasi nga ana tjetër me fatin juridik të procesit të përplasja e kompanisë private me institucione publike vazhdon nga njëra anë dhe nga ana tjetër këtu në terren ne po mundohemi për të kaluar, për të treguar edhe një kënd tjetër në fakt se çfarë ka mbetur, kjo është dikur porta hyrse, ndërsa për ironit fatit në të majtën në të djatë të hyrjes rafinerisë dikushme ka disa objekte dhe po ta shikoni nuk e di sa është e mundur lexohet, shitet, thotë është me tapi. Aq i madh ndoshta ka qenë abuzimi ose tafmaja për të shkatëruar një pronë publike, sa vetëm dera ka mbetur ende pronë publike, dy godinat mbështetëse që 100% janë ekzistuese prej aso kohe, pasi po të shikosh edhe pllakat e mermerit janë të njëjta. Shitet kësaj pjese këtu i ka dalë pronari në të djathtë, po ashtu edhe në të majtë. Ne po afrohemi pak për të cilë një pamje të brëndshme të rafineris, se si duket ajo sot, pashka rrethimit me tela me gjëmba, kjo ishte dikur për hyrja e rafineris me ato zyrat e administratës ose të kompanisë publike shtetërore, sot është gjithçka e rënuar e mbetur në më shirë të fatit. Kjo është pjesa e brëndshme që arrini të shihni nga Arsen, do një roja aty që mund të ndaloj ndo një leje ke marrë apo zbët fjallë aty për këm njëri ju? Momentalisht jo, nuk është se ka një njëri. Gjithsesi, kjo është që farë ndodhë në pjesën e brëndshme. Kam fakt edhe një shpjegim interesant. Po të shikoni këtu në të majtë, ndodhet para oxhakut, ndodhet një shtres betoni, ka qenë pikërisht një peshore të cilën e ka krijuar kompania Kurum për të mbledhur me ato pjesët metalike, ato që do të shkrieshin ose ato që do të nxjerrëshin jashtë përdorimit, i ka mbledhur për t'i peshuar dhe për të mbajtur një rakordim ndërmjet të institucioneve publike si pronar të këtij aseti dhe më pas për t'i shkrirë ato. Jo vetëm që s'ka funksionuar, thonë banorët, po u bë sa për sy e faqe, pasi kamionat ngarkoheshin 24 orë për gjatë gjithë ditës, e më pas shkrieshin në metalurgjikun e Elbasanit, e cila po ashtu disponohet nga kompania Kurum. Të paktën ky aset këtu ka qenë dikur fonderia dhe torneria e uzinës, pjesa tjetër më pas laboratori, kanë qenë dushet, menzat, pjesa e administratës, të cilë kontrollon të ata që punonin, shinat e trenit pak më tutje, dhe e vetëmja gjë që lëtë kuptosh që këtu dikur ka pasur një lidhje me naftën ose me rafinerin, janë vetëm këto tre depozita që shojmë në transmitin drejt për drejt, por në të djathtë të tyre ne kemi mundur të filmojmë edhe te depozitat të tjera, ndoshta këto kanë qenë të vështira për të hequr, ose këtu ka nisur më pas përballje gjyqësore e shtetit me Kurum, por këto janë të vetmet që kanë mbetur për treguar që dikur këtu ka patur një rafineri nafte funksionale, e cila sot, edhe pse do duhet të ishte një teknologji të lartë si pas kontratës, ndoshta partneritet publik-privat, si pas kontratës të nisur... Nuk ka investime, po degradime. Të nisur dikur nga qeveria të nisur dikur nga qeveria Berisha dhe të vazhduar më pas edhe nga qeveria Rama, gjithçka ka degraduar deri në këtë pikë sa ndoshta duket se s'ka më kthim pas. Okej, edhe kamera që ndje kolegun Rusta, që përfiqet na tregoj se çfarë kanë kela të në gjëmava, të noja. Ndërsa, përsa i përket pjesës tjetër, ka një rrethim përsa i përket pronës, e cila për të shpjeguar që pronë për afro 58 hektarësh, është pronë e cila disponohet nga pra pronë e Ministrisë të Ekonomisë e Financave në administrimin e Alpetrol, ndërsa përsa i përket aseteve, asgjë nuk kam betur.
kompania turke prej vitesh nuk duket, paktën sipas tyre banorëve të mbetur këtu, por ndërtesave të vjetra jo vetëm ju shequr çdo gjë e mundshme, por edhe erozioni, ndoshta kushtet atmosferike kanë bërë të tyre derisa edhe çatit nuk ekzistojnë më. Një sipërfaqe goxha e madhe si pronë, si aset, por nga ana tjetër dhe infrastruktura që ka qenë këtu të paktën imaginoni vetëm infrastruktura që nuk ekziston më, si pas për llogarive të institucioneve publike dhe procesit gjyqësor, një vlerë prej 2.3 milion euro dhe pse e degraduar në vite, infrastruktura e viteve 50-60, por infrastrukturë e vlefshme, një aset publik, një aset me vlerë ekonomike. Ajo nuk është më, procesi gjyqësor është, ndërsa nga ana tjetër ne jemi interesuar edhe pranë Alpetrol, po ashtu edhe Kurum, e Ministrisë Ekonomisë e Financave, jemi pritet një përgjigje të tyre se çfarë do ndodh me këtë kontratë, çfarë do ndodh me betejën ligjore dhe a do të mjaftohet shteti vetëm me tërheqjen ose marrjen e shumës prej 2.3 miliard lek ose 2.3 milion euro, apo do të ketë edhe një tjetër hap apo një tjetër proces. Një hyrje e rafinerisë ose industrisë më të rëndësishme pas asaj të Ballçit, siç ishte rafineria e përpunimit naftës në Cerik dikur, nga të dy anët dhe pse godinat janë thuese krejt logjike që janë në ekzistencë prej aso kohë, i ka dalë pronari dhe sot ato shiten me tapi. Nga ana tjetër, godina për balë, cila është ish drejtoria, vazhdon tjetë e rënuar, nuk kanë lënë gjë pa marë, aqë sa edhe ndoshta nuk kruhet, dhe sot po diskutohet që kjo të kaloj një aset publik. Vetëm muret i kanë mbetur shumë pamjet parë, por çatia mungon, dyert po ashtu, po edhe muret në pjesën më të madhe të tullave, çka po të hedhësh një vështrim rreth e qark, shumica e banesave ose e shtëpijave këtu janë thuesit shumica me tulla të kuqe, çka tregon që pjesa më e madhe e tullave ndoshta janë marrë edhe nga këto asete të rënuara. Ndërsa përballë ajo që shohim është për të shpjeguar, rafineria e Cerikut ka qenë një zonë industriale e lidhur edhe me element tjerë të rëndësishëm, si teci i Cerikut, të gjaku për balë i madhi, është isho gjaku i tecit Cerikut, ndërsa pak më tutje në të djathë është nën stacioni, pra ishin element që plotësonin njëra tjetërën me linjen e trenit, po ashtu me linjen hidraulike të ujit, po edhe me linjen e avujit edhe të gazit që shërben dhe më pase për ngrojen e qytetit dikushëm, qytetit Cerikut, i cili duhet thënë pak në qarkun e Elbasanit, qyteti ndërtuar masivisht nga punëtorët e rafinerisë aso kohë, të cilët sot kemi bërë një xhiro rreth e qark zonës e rafinerisë, askush prej tyre nuk është një ish naftëtar, janë banor të ardhur rishta pas viteve 95-2000, ndërsa përsa i përket ish naftëtarve, ata nuk jetojnë më në këtë zonë, shumica ndoshta ka ndëruar jetë ose janë larguar jashtë vendit, çka tregon në braktisin e këti aseti. Sot pikpyetja mbetet, çfarë do të bëjnë institucionet publike për te akumulimit ose marjes së shumës së parave, pasi nga ana tjetër vërtet ka marjen e parave, ishte një infrastruktur e cila funksionon dhe nuk funksionon dhe u shkatërrua, iku për skrap si pas vendimit të gjykatës, a do të mjaftohet vetëm me marrjen e parave apo do të ketë një plan edhe kompania shtetërore e naftës Alpetroli për ta risjell këtë në funksionim. Ndërsa ajo që ka po thosha pak më heret, përsa i përket depozitave, këtu është një tjetër plan se si duken depozitat e mbetur, ato tre ishin afër oxhakut madh, ndërsa këto janë pjesa tjetër prej 8 depozitash që ndodhen në një pjesë në të djathtë të rafinerisë, aty ku dikur ishin edhe shinat e trenit të cilin sillnin vagonët ose depozitat për të marrë bitum edhe në produktet e naftës nga kjo. Se ka qenë edhe me infrastruktura nga kjo përpunim apo nga kjo rafineri. Jo vetëm me infrastrukturë, me teknologji përparuar për sa i përket kohës, po edhe ndërtimet, në fakt edhe ndërtimet, po ta shikosh edhe pse jemi në vitin 2023 më shumë se sa 6 dekada të ndërtimit të këtyre objekteve, jo vetëm edhe tërmeti më i madh si ai i nëntorit 2019, po edhe erozioni, po edhe dora e njerëzit nuk ka arritur ti rënoj 100%, çka tregon që ka qenë një investim i teknologjisë të lartë për kohon, por edhe e i mënyrës tani, apo arkitekturës e materialeve të përdora. Sot, ne jemi këtu sepse aty, si pas kontratës që se dim, po dhe disi pa kërkesave që kemi bërë në kustodian që presin përgjigje, kur unë pati premtuar investime 28 milion eurave për ta rivën në punë. Ndërsa sot, përshohim këtë që kemi pas krahave të tu.
Beteja ligjore, cila ti ke përmendur, mi ke sjell në fundjavë, po në këtë studio, kemi qenë së bashku dhe kemi sjell detajet, ndërkohë unë fitoja pak kohë më parë, disa vite, më parë kanë qenë punëtorët të cilët ishin në hallë së kohë, se kështu erdhi gradualisht. Jo nuk pagueshin, jo mosha e pensionit. Mi po sot ne nuk kemi fare në këto diskutime, janë zhbërë, dhe pse janë element kaj shumë të rëndësishëm. Sot kemi këtë që ne përshohim pas krave të tu. Në fakt, nëse premtimi projekti marveshja me qeverisë shqiptare duke nisur për vitet 2006-2009 e më pas në vijim, deri sot në 2023-in, teksa për herë parë në 2015-ën do të niste besimin ligjore, do duhet të ishte 43 milion euro, ajo çka unë mund të krahasoj është i vetmi investim që është këtu është dora e natyrës, e cila ka sjell dhe ka bërë falas, pra ka investuar falas, shkurre dhe ferra. 43 milion euro përveç shkurre e ferra, këtu nuk ka. Po të shikoni të paktën, kjo është një prej godinave në hyre, godina kryesore, është një fik i cili ka mbirë natyralisht mbi muret apo çatine e kësaj godine, nga ana tjetër shkurre dhe ferra, po gjithashtu edhe një pish ka mbirë po në pjesën sipër me çatis. Investimi më i madh në këto 7 vite që shteti ka pasur një betejë ligjore me kompaninë Kurum SHA, e cila vetëm shumë as 5 kilometra në vijorë nga këtu menaxhon dhe disponon një tjetër aset rëndësishëm siç është metalurgjiku, pra kjo është fusha e Cerrikut ose fusha e Shkumbinit me zonë fushmbretit, po ashtu edhe me pjesën e Elbasanit apo zona e njohur si fusha e Shelgut këtu në 5 kilometra via erore është metalurgjiku që po ashtu menaxhohet nga Kurum, ndërsa nga ana tjetër në ish rafinerinë e Cerrikut 43 milion euro të cilët do të ishin pjesë asaj kontrate për të cilë një teknologji të përpunimit të naftës cilësore, moderne, por edhe për të hapur vende pune, i vetmi investim që është është investimi i natyrës, ferra dhe shkurre, të cilët kanë thuajse dominojnë të gjithë këtë sipërfaqe dhe godina të vjetruar të rënuar. Godina të cilat dikur kanë patur jetë, nuk janë vite të largëta, më shumë se sa një deri në dy dekada më parë, këtu gjithçka ka qenë një aset i cili e kishte vlerën e tij. Sot jo vetëm që se ka vlerën, është i braktisur dhe investimi veç ferrave, pra veç natyrës, është ky investim këtu i cili është një tel me gjemba për treguar që kjo është një zonë që nuk lejohet kalosh dhe është e rrethuar. Kjo është pozitive, pasi mund të hynin, mund të dëmtonin edhe më tepër, po nga ana tjetër, ditë e natë, në sy të gjithëve, edhe me një kontratë me pushtetit ekzekutive dhe lokal ndoshta, kompania private ka punuar, nuk ka punuar fshehurazi, ka punuar me një kontrat, ka punuar me bekimin e qeverive shqiptare, qoftë të djathtë edhe të majtë, dhe sot jemi përballë situatës ku jo vetëm mungon ky investim, jo vetëm mungon rikthimi i rafinerisë, por nuk ka një përgjigje, ka një betejë ligjore. A do të mjaftohet shteti vetëm me akumulimin e shumës, apo do duhet që kompanitë private të mbajnë edhe për një faturë financiare. Për shembull, shteti shqiptar në shumë betejë për sa i përket edhe arbitrazhit, kur nuk ka respektuar kontratat e firmosura me kompani private, ne kemi paguar, do vazhdojmë paguajmë faturë financiare për gjyqjet e humbura. Po kompanitë private të cilat marrin përsipër të bëjnë investime ose të bëjnë një projekt në Shqipëri, gjithmonë në interese dhe të fitimeve të tyre, pasi është kredi lishme. Ja e mori, e shkriu dhe fatura financiare që shteti kërkon është vetëm për shkatërrim e pronës publike dhe shitjen e saj për skrap, por veç asaj, a do të kërkohet një tjetër faturë, a do të kërkohet rikthimi në gjendjen paktën siç e mori Kurum, a do të kërkohet vazhdimi i kontratës, pasi nëse kjo rafineri do të ishte paktën në ato kushte që ishte këtu e një dekadë më parë, ndoshta mund të negociojë me një kompani tjetër. Sot as për roje Kurum nuk paguan. Ka roje të cilat vinë her pas here dhe sipas shpjegimeve që ata kanë bërë për mosën në live varen nga Alpetroli i cili është me selin në fjerë Mosgaboj aty ku është edhe rafineria apo ish rafineria e Ballçit, pasi historia e rafinerive në Shqipëri është e njëjtë deri diku. Kjo e Cerriku thuhet se është 100% jo funksionale, po ashtu edhe në zonë e Ballçit ka patur debate, ka patur kompani amerikane, ka patur kompani shqiptare, histori që nisin që nga koha e ish biznesmenit njohur të naftës apo hidrokarburëve Rezerv Taçi për të përfunduar tek falimentet, marrja e sedeve në administrim nga banka, shlyerja e borxhit, pra vinë për të sjellur investime. Ajo çfarë ndodh, fatkeqësisht, edhe pse jo fort etike,
vjedhin pasurit e shqiptarve. Por duke qenë se janë me bekim e shtetit, janë me kontratat e shtetit, atëherë kjo më nuk është një vjedhje, por është një shpërdorim detyre, është një sy qore veshurt, po me bekimin e institucionet. Ndoshta kjo mund të jetë një kazus e denjë edhe për prokurimin e posaçme kundër krimit e korrupsionit për të kuptuar se si ky aset publik me një vlerë të konsiderueshme ekonomike, materiale, sot ka degraduar në këtë pikë. A ishte fajtor Kurum, a ishte fajtor Ministri Ekonomisë, a ishte fajtor Ministri Financave që nuk ndoqi ecurinë e kontratës publike, private, në interes të shtetasve shqiptarë, pasi nga ana tjetër ka një pika jo kontratë firmosur me shtetit shqiptarë dhe Kurum, 4% mos gaboje të ardhurave nga përpunimi i naftës që do ndodhte në këtë rafineri, do t'i merrte shteti në favor të parave apo targës së buxhetit të shtetit. Por jo vetëm nuk i merr sot, por nga ana tjetër kërkon dhe ato të cilat dikur ja fali ose ja dhuroi nëpërmjet kësaj kontrate Kurum që e mori bazën e rafinerisë, e shkriu për skrap dhe sot e ka lënë në këtë gjendje që ne po e transmetojmë drejt për drejt, por nga ana tjetër e kemi sjellur përgjatë fundjavës së shkuar në studio ato vendime gjykata në një betejë ligjore për 7 vitesh. Po ajde. Arsen, jemi tashmë në pritje që të marrim ndonjë le të themi përgjigje në rrugë zyrtare, duke qenë se jemi drejtuar pra dhe institucioneve. Për sot unë të falenderoj që vajta atje na solli në vëmendje këtë lloj realiteti. Ndryshe është pra të flasësh me vendime dhe me dokumenta dhe tjetër të paktën për një pjesë të opinionit publik është të shkosh atje të shohësh se çfarë realisht është shkaktuar, ndërkohë që aty duhet ishin hedhur sipas kontratës 48 milion euro për të arrivën në punë rafinerinë. Jo vetëm që s'ka ndodhur, por vitet, koha që ka kaluar dhe dora e njeriu, ndoshta edhe ndonjë skenari qëllimshëm e kanë degraduar deri në këtë pikë, sikurse ne e shohim së bashku. E vetëmi investim për të rikthyer ose mbyllur me një batut këtë transmetim drejt për drejt me studio emocional live është vetëm rafineria ekologjike, rafineria e natyrës, ferra e shkurë të prodhuar pas një paratë të hedhur qoftë nga taksat e shqiptarëve, po qoftë edhe nga arka e SA, e cila kishte marrë përsipër mbi 40 milionë euro investime dhe sot kemi rafinerin bio, ferra e shkurë dhe asgjë tjetër në një dritë jeshile për një projekt arshëm, ose qoftë edhe një, për një tabel të investimit asaj kontrate që është firmosur këtu e një dekadë më parë. Po ajde. Faleminderit Arsen, faleminderit ty, grupit gjyrimit që na mundësuat për sjell një pjesë të këtij realiteti.